Asnjë nga 45 viktimat nga Maqedonia e Veriut nuk është mundur ende të identifikohet. Zëvendës Ministri i Brendshëm i Maqedonisë së Veriut Nesmi Bushi në një intervistë për Report Televizion thotë se janë marrë të gjithë kampionët e ADN-së së familjarëve të viktimave dhe u janë dërguar autoriteteve bulgare për identifikim. Është pritur të mirë të analiza ADN-së në Republikën e Maqedonisë nga familjarët e tyre, ndërsa ne sot i kemi kompletuar të gjitha të dhënat dhe i dërgojmë për në Bullgari me të njëjtat do i marrin autoritetet bulgare që të bëjnë identifikimin e kufomave. Pista kryesore që po qarkullon në mediat e Maqedonisë së Veriut lidhur me shkakun e aksidentit është 1000 litra karburant që pretendohet se po transportohej nëpërmjet autobusit të Besatrans. Por Bushi thotë se ende nuk ka një përgjigje nga autoritetet bulgare, ndërsa nuk e përjashton një pistë të tillë. Portalet në Maqedoninë e Veriut flasin edhe për praninë e 30.000 fishekzjarëve që kishin destinacion tregun vendas për festat e fundvitit. Nuk kemi asnjë përgjigje nga ekspertët të autoriteteve bulgare për rastin, për shkak se presim, bën të gjitha analizat dhe të bën gjitha, dhe më thonë që do të në japin ekspertët bulgarë mirë, po këto janë, tash nuk do të mirë me shpekulime se kush shka thot, gjithë shka është e mundër, mirë po do të presim për gjyqe zyrtare nga autoritetet bulgare. Zëvendës Ministri i Brendshëm sqaron se nga verifikimet ka dalë se autobusi ishte i kolauduar. I njëti kontrollin e fundit teknik e ka bërë në muajin tetor dhe procedurat e hetimit do japin përgjigje për të gjitha dilemat e hapura. Dy prej të plagosurve pritet të mrinë në Shkup të premte, ndërsa mësohet se gjendja e tyre është e qëndrueshme. Lulëzimi nga Preshevat dhe e fejuara e tij Medina ishin mes 7 fatlumëve që mundën të dilnin gjallë nga ferri në të cilin u shndrua autobusi me cilin ata udhtonin. Edhe veç jam shoj bankinë për një herë krisi, shumë një krisë më madhe. U përhap flaka, ja nisi me dalë të mjëzi, autobusi mas 20 metra vëndalë. Deri në përfundimin e hetimeve do të duhen 6 muaj, ndërsa pistet ku pohetohet kanë të bëjnë me ndonjë gabim të mundshëm të shoferit, një problem teknik apo mangësit në sinjalistik. Për e prakisht është përjashtuar mundësia se shoferi ka qenë gjumë dhe se automjeti po lëviste me shpejtësi, megjithatë është me rëndësi të zbulohet nëse fillimisht ka pasur një shpërtim dhe më pas autobusi është përfshirë nga flakët. Maqedonia e Veriut, Bullgaria dhe Kosova kanë vendosur ditëzie, ndërsa Parlamenti Evropian ka mbajtur një minutë heshtje në nder të 45 viktimave, ndër të cilët 12 ishin fëmijë.